Ernest Muçi ka vazhduar edhe këtë fundjavë të qëndrojë larg fushave të lojës për shkak të dëmtimit të dyfisht që ka psuar në javët e kaluara, në ije dhe në kyçin e këmbës. Futbollisti u largua nga kombëtarja pas ndeshjes me Polonin për shkak të dëmtimi, por mungoi në 2 ndeshjet e radhës në kampionat me Trabzonspor. Pasi humbi ndeshjen me Galatasarajin, ai nuk mori pjesë as në duelin e djeshëm ndaj Antalyaspor, teksa mbizotron ende pa siguria rreth kthimit të tij në fushën e lojës. Por sipas mediave vendase, situata është drejt përmirësimit dhe kanë treguar se kur mund të kthehet sulmuesi. Portalet pranë klubit të Trabzonspor kanë mësuar se në ditët e ardhshme, Muçi pritet t'i bashkohet përsëri në stërvitje pjesës tjetër të skuadrës. Muçi pritet të jetë në dispozicion të trajnerit Teke në ndeshjen e të dielës së ardhshme ndaj Başakşehir, që shihet si një nga më vendimtarët sa i përket pjesës së mbetur të sezonit. Kjo për faktin se sfida do të luhet në stadiumin e boshatisur, pasi tifozët e Trabzonspor janë dënuar nga Federata Turke pas thirrjeve kundër Galatasarayit në ndeshjen e kaluar. Përse hyri Pilo në fushë dhe jo Ernest Muçi? Ky ishte diskutimi i ngritur në Shqipëri menjëherë pas ndeshjes Poloni-Shqipëri. I ftuar në emisionin Megasport me Altin Siulçen që transmetohet në A2 CNN, Florian Riza ka treguar edhe arsyen për këtë vendim të Silvinjos. Mbrojtësi i djathtë i Polonisë ishte ndër më aktivët dhe po sulmonte vazhdimisht në krahun e djathtë, duke e bërë edhe mitajnë që të vuante. Gjatë ndeshjes që luhet, videoanalisti i kombëtares dërgon relacione në kohë reale të ndeshjes, të vazhdueshme sa i përket lojtarëve. Kjo ishte arsyeja që ai vendosi Pilon për të balancuar akoma më shumë ndeshjen, tha Riza. Nuk mund të heqësh një sulmues dhe të fusësh një mbrojtës kur po kërkon rezultatin. Kështu u shpreh menaxheri i futbollit Roland Çelmeta, i ftuar në studion e Megasport nga Altin Sulçe në A2 CNN, duke komentuar humbjen 1-2 ndaj Polonisë në play-offin e botërorit. Silvinjo e nisi duke thënë se do marrë në këmbëtare lojtarët që kanë minuta në këmbë, dhe të gjithë i thanë bravo, kështu shkuam në Europian. Por tani solli lojtar pa minuta në këmbë dhe ju dhanë nga 90 minuta ndaj Polonisë, tha menaxheri. Si mund të kalohet kaq thjesht kjo? Nuk bëhet një analizë se kush e humbi ndeshjen. E humbi ai që quhet Silvinjo atë ndeshje. Nuk mundet që të mbajnë në stol ata lojtarë që mbajti, shtoi Çelmeta. Kombëtarja e mbylli në mënyrën më të keqe rrugtimin e saj për një vend në Kupën e Botës. Pas një sezoni të suksesshëm në kualifikuese, shpresat ishin të mëdha për të shkuar për herë të parë në botror, por humbja ndaj Polonisë pak ditëve më parë i preu në gjysmë ëndrat e tifozëve kuqezi për të shkuar në Kupën e Botës. Megjithatë, vitet e fundit Shqipëria ka pasur sukses dhe do të provojë sërish për tentuar një rrugtim të tillë historik. Por për të bërë këtë, kuqezin duhet të rigjenerojnë skuadrën, duke qenë se aktualisht janë shumë lojtarë të cilët po kalojnë vitet e fundit të karrierës me Shqipërinë dhe puna për të afruar lojtarë të rinj nuk ka qenë e suksesshme. Dështimi në Ligën e Kombeve. Kombëtarja shqiptare ka kaluar një periudhë të vështirë në Ligën e Kombeve, ku pas rezultateve jo të kënaqshme, pësoi rënien nga Liga B në Ligën C. Përveç faktit që skuadra ra një ligë më poshtë, një nga problemet e dyta më të mëdha që kishte nga ky kompeticion ka qenë mungesa e provave të lojtarëve të rinj. Edhe pse ky kompeticion do të duhej të shërbente për të testuar talentet e reja dhe përgatitur gjeneratën e ardhshme, Silvinjo nuk i dhan hapësira të mjaftueshme këtyre futbollistëve. Në vend të kësaj, kombëtarja vazhdoi të mbështetet kryesisht tek lojtarët e njëjtë që ishin prezent edhe në kualifikueset e fundit për kampionatin evropian apo edhe ata që luajtën në Europianin e Gjermanisë. Kjo mungesë rinovimi bëri që skuadra të mos gjenerojë energji dhe freski të re, duke pasur vështirësi në lojë dhe rezultate. Lojtarët më të vjetër. Një tjetër problem thelbësor është fakti se shumë prej lojtarëve kryesor të kombëtares janë në moshë që po afron në fundin e karrierës së tyre në nivelet më të larta. Bazuar në të dhënat më të fundit, në vitin 2028, kur edhe do të jetë Europiani i ardhshëm, shumë prej futbollistëve kryesor do të jenë mbi 30 vjeç. Portierë si Tomas Strakosha, 33 vjeç, Alen Sheri, 30 dhe Elhan Kastrati, 31, janë në moshë e cila nuk premton edhe shumë kualifikuese, duke qenë se Europiani është pas 2 vitesh dhe bëhet fjalë për lojtarë që në skuadër janë kthyer në lidera. Në mbrojtje, emra të njohur dhe me eksperiencë Ardian Ismaili 31, Berat Gjimshiti 35, Arlinda Jeti 34, Naser Ali 34, Elsejt Hysaj 34 dhe Ivan Balliu 36 do të vazhdojnë të jenë pjesë e ekipit. Në mesfushë dhe sulm do të jenë gjithashtu lojtarë në moshë 30+, si Ylber Ramadani 31, Qazim Laci 32, Nazmin Gripshi 30, Mirto Uzuni 32, Yasir Hasani 32, Mirlin Daku 30 dhe Rema Naj 31.
Kjo tregon se kombëtarja shqiptare aktualisht mbështetet shumë në përvojën e këtyre lojtarëve, por duhet të përgatitet për të ardhmen, sepse në pak vite këta futbollistë nuk do të jenë më në nivelin e kërkuar për sfidat ndërkombëtare, dhe për momentin nuk ka lojtarë të mjaftueshëm të cilët janë provuar dhe që mosha e tyre premton për në vazhdim. Lojtarët e rinj. Nga të dhënat e lojtarëve aktiv në kombëtare, ekziston një grup premtues me lojtarë të rinj dhe perspektivë që duhet të marrin më shumë hapësirë në ekip. Emre si Mario Dajsinaj, 37, Klisman Sake, 26, Bujar Plana, 24, Mario Mitaj, 22, Stavro Pilo, 25, Kristian Aslani, 24, Julian Shehu, 27, Adrion Pajaziti, 23, Anis Mehmeti, 25, Nedim Bajrami, 27, Arber Hoxha, 27, dhe Armando Broja, 24, janë futbollistë që kanë potencial të madh dhe mund të bëhen shtylla të kombëtares në vitet që vijnë. Për fat të mirë, këta lojtarë janë tashmë aktiv në klubet e tyre dhe kanë nisur të marrin eksperiencë tek kombëtarja dhe pritet të jenë pjesë e skuadrës për disa vite. Megjithatë, ky potencial duhet të shfrytëzohet më shumë dhe të mos ngelet në hije, siç ka ndodhur në të kaluarën. Gjithashtu janë edhe shumë lojtarë të tjerë, të cilët ende nuk janë grumbulluar, siç mund të jenë vëllezërit Shpendi, apo edhe mes fushar dhe mbrojtës që aktivizohen me ekipet e moshave kuqezi. Liga e Kombeve këtë sezon. Liga e Kombeve është një kompeticion që ofron mundësi unike për kombëtarët si Shqipëria, që militon në Ligën C, aty ku kundërshtarët nuk janë nga më të fortit në Europë, duke krijuar terrenin ideal për të provuar lojtarë të rinj dhe për të ndërtuar një ekip më të fortë. Megjithatë, rezultatet e fundit tregojnë se kombëtarja shqiptare nuk ka shfrytzuar mjaftueshëm këtë shans. Në vend që të ndërtohej një ekip i ri dhe dinamik, u preferua stabiliteti me të njëjtët lojtarë të moshuar, duke rrezikuar kështu rezultatet dhe ecurinë e përgjithshme të ekipit. Kjo situatë duhet të ndryshojë shpejt në mënyrë që kombëtarja të jetë konkurruese në kompeticionet europiane dhe të përgatitet për të sfidat e ardhshme, duke krijuar një brez të ri me lojtarë, të cilët do të mbajnë flamurin e Shqipërisë edhe për shumë vite.